Ashtu si që dhe ishte njoftuar, Alianca për mbrojtjen e teatrit kombëtar zhvilloi pas ditën e së premtes një protest në sheshin kryesor të qytetit të Durrësit. Më tepër se një protest në mbrojtje të teatrit, protesta e djeshme në qytetin bregdetar, e cila u mbyll mjaft paqësisht, ngjasoi me një protest kundër qeverisë Rama. Ishin të shumë ata që kishin dalë për të protestuar për arsyet e tyre ekonomike, sociale, por dhe në mbrojtje të qytetit. Protesta nisi fillimisht me nënshkrimin e peticionit që kërkon ndërtimin e teatrit kombëtar në të njëjtin vend, si simbol i kulturës qytetërimit. Peticioni që nisi të firmosej ditën e mërkurë gjatë protestës në Tiranë u firmos nga qindra qytetarë dursak që ishin mbledhur në shesh në mbështetje të kauzës së artistëve. Bashkë me qytetarët ishin dhe shumë përfaqësues nga Partia Demokratike Dega Durrës, që e kanë mbështetur këtë protest edhe në kryeqytet. Robert Putina, regjisor dhe mbështetës i kryesor i kauzës së teatrit kombëtar, u shpreh se çështja për teatrin nuk i përket më artistëve, por gjithë shqiptarëve. Është shumë e thjeshtë. Teatri nuk dua ta bëjmë si që bëjnë në për parlament, me rënjën e teatrit, të jeni të bindur, yve të tërë do t'ju vinë në për shpia dhe nuk diskutojnë. Si pas Putinës, ka ardhë koha që vetë shqiptarët të mbrojnë demokracinë e tyre, sepse nuk kanë asë një mënyrë tjetër si pas ti për të shpëtuar nga ky regjim. Demokracia ka marrë fund, njerëzit rritën shesh, nëse janë të zotër të mbrojnë fizikisht, të drejtën e tyre ose jo, nuk ka asnjë tjetër. Asnjë mënyrë tjetër si t'i shpëtoni këtij regjimi. Artisti e kuptoni pari, i takon njerëzve të mbështesin fuqishëm, jo neve, jo partitë politike, t'i lëmë këto histori, mbështesin veten, se ndryshe do gjendën përballë një pushteti që do t'i rrjepi. Putina, si një nga qëndrimtarët kryesor të çështjes së teatrit, i bëri thirrje dhe gazetarëve që si qytetarë të ngrihen dhe të kërkojnë dhe ata të drejtat e tyre. Nuk duhet cilleni vetëm si gazetar, duhet cilleni si qytetar, duhet dilni të kërkoni llogari. Ndryshe, nëse ne bëjmë telenovelën, ikën ca artistë, erdhën ca politikanë, doli anë Irak, ne jemi të humbur gjithë, është koha për veprim demokratik për kërkim llogarie, pse deshet të vrisin artistët. Putina u shpreh se Durrësi u zgjodh për protestën e rallës për shkak të afërsisë me Tiranën, por edhe për shkak të vlerave që ai ka si qytet. Durrësi ishte i afër, kemi dhe amfiteatrin në skulptura, është ka shumë arsye. Ndërsa kryetari i Partisë Demokratike në Durrës, zoti Ferdinand Xhaferaj, u shpreh se ndonse njoftimet kanë qenë të pakta, qytetarët dursak janë bërë pjesë masive, janë bërë pjesë masivisht e protestës. Njoftimet kanë qenë të pakta, qytetarët menjëherë kanë reaguar dhe kjo është një ndjeshmëri shumë natyrale për atë akt që as kërkush nuk e priste. Si një akt vrasëtar e ka quajtur ai aktin e prishjes së godinës së teatrit kombëtar. Ishte një provokim që u bë qytetarëve, reagimi ishte i menjëhershëm, pra jo vetëm akt korruptiv, por edhe akt vrasëtar. Më pas, në shesh morën fjalën përfaqësuesit e Aleancës për mbrojtjen e teatrit, që i bën thirrje popullit për të reaguar ndaj kastës politike që po qeveris vendin dhe që po shkatëron çdo ditë kujtesën historike dhe shpresat e shqiptarëve për demokraci dhe shtet të së drejtës. Fjalimet e përfaqësuesve të Aleancës për mbrojtjen e teatrit shoqëroheshin gjatë gjithë kohës me thirrjet Rama ik nga të pranishmit. Protesta që u ndal dje në Durrës do të vijojë me turnin në të gjithë Shqipërinë për të denoncuar krimin që u kryen me shembjen e teatrit dhe njëkohësisht për të vrarë frikën e qytetarëve për të dalë në shesh dhe për të protestuar. Të shumë të ishin qytetarët e Durrësit, të cilët u shprehen për kamerën e mikrofonit Adrianet, se ndjen si detyrë qytetare të firmosin peticionin për çështjen e teatrit kombëtar, ndërkohë që thanë se kanë pafund arsye për të protestuar. Gjithë shumë gjona që ne po i kalojmë në këtë mohë. Lindëm, u rritëm, u thinjëm, u plagëm, s'pam i ditë bardhë. Edhe Durrësi ka për t'ju bashku kësa proteste, më kuptan, se e pam sa e patoshme ishe që mori femna tona dhe ne i përdunoj me shkelma në për bulevard. Ky, nuk di që atë, ma ke i s'ka si bohat. Po, jam bashku se Edi Rama mirë pronat kombëtare, po në përshë dhe pronat private, kështë që jam kunder. Ka arsye i pari është Durrësi, se Vangjush Dako me Edi Ramën e shkatrun këtë vend. Kështu që parët jemi ne që duhet ngrihemi kundra kësaj qeverie. Jem bashku nisës për kundër për qytetit, edhe i bëj thirrje prokurorit përgjithshëm, e njoh personalisht, se sa më shpejt marrë masa se shteti jonë ka marrë fund. Po sa më ka marrë fund me mafja, me unë nuk kam marrë në erëveshë, një person merë 10 roga.
Atë unë jemi shumë i shqetësuar dhe jemi shumë i tenditur. Durrës ka shumë arsye se ne Durrësi ne kemi se që 15 vjeç që vërejtëm nga një njeri si ka bo beton Durrës. Dhe kështu që Durrës ka shumë probleme.